الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على ذاكر سيد الذاكرين من إذا ذكر اسمه أنزلت علينا البركات وأنزلت علينا الرحمات لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ردنا إلى دينك ردا جميلا يا الله لك الحمد كما ينبغي لجلالك ولعظيم سلطانك اللهم انصرنا على من عادانا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين تندروار ولزر جماعت بسمتار دشامير تكساي فيه سپاري حمدي ظفلي من دريمي تكون الله ذو الجلال صلواتت ذا پرشندتيت قوفشين پر شپيرتين محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم دعات ذا لوتيت تونات الله ذو الجلال يان që madhëria Rabbul Alaminit të na ban afë dhe magfiret, i badetin ton të cilin e bajmë, madhëria Allahut të na i pranoje dhe kabul të na i baje. Këtë ditë gjumaje Zotit të na i pranoje, ja Rabbul Alamin, duat dhe lutjet që i bajmë Zotin inshallah neve dhe gjithë muslimanëve mahrum nga përgjigja pozitive nuk na ban, ja Rabbul Alamin. Vartë Allahu që të na udhëzojnë rrugën e Resulullahit, neve dhe gjithë ummetin e Resulullahit. Vartë Allahu që rinin ton të udhëzoje, rinin ton të drejtoje, studentët ton të vetëdijsoje, Allahu Dhul Gjalli dhe gjithë këtë popull të ruaj dhe të drejtoje ka qëllimi dhe caku për të cilin e pret këtë popull dhe këtë ummet. Vartë Zoti që nasip të na i bojnë neve një herë dhe për gjithmonë të zgjohemi nga gjumi, të qilëmi si të ashton shka dohët, ashton që shdohët dhe ashton si ka përosit Allahu për mes Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallamit. Qizmja e atyreve të cilët kanë sundu dhe sundojnë, dykë do njerë për mes pushkës, do njerë për mes trunit, do njerë për mes lapsit dhe për mes tavolinave, Allahu inshallah na i zgjon dhe na i qilë pak ma mirë, ja Rabbul Alamin. Vash Zoti që gjithmonë ne zatëm asë njëherë s'kemi, nuk kemi duru në bikrije dajak. Asë dajak me shkop, asë dajak të psi që kisht me na lodhën, së kur që shjemi lodhën, asë kemi duru frigë në palcë me na ishti, së kur që na ka hi frigë në palcë. Edhe tutmi edhe muhabet me bo dënjerë, edhe tutmi dënjerë me i kalzu halët e tona, edhe dertët e tona, inshallah ki popull një ditë prej ditëve dhe Zotin nasip në i banë për hatër dhe për hirë të kësaj ditë të gjumaje të zgjohet dhe dizohet ki milet ki popull bakë. Ta dije dhe ki umet në përgjithsi në rozullin të kësor, Allah inshallah të mirën në jep, ja Rabbul Alamin. Vëllezër, pra jemi në temën tonë, ati ku vazhdojmë,
aty ku e ngelëm javën e kalume, jemi në temën ton, aty ku po flasim rreth familjes Muhammed Mustafas, rreth familjes Islame si do të jetë, rreth familjes e cila thamse groaja e përbën, e bën gjimson e kësaj shoqërie, e cila në qovë se është e shëndosh, këtë shoqërien e kemi qëndosh, në qovë se ajo është e drejt, edhe e vlatët ton dhe rinin ton e kemi të drejt, në qovë se ajo i ruhet haramit, edhe e vlatët e asaj gruje, kanë me ju rujtën haramit, e Zotin shala gjithve nasip në iman, dhe në imunëson që nanët tona të jenë të kënë frikë Zotin, në gratë tona të jenë ashto, motrët tona Allah i dhulgja një shala të i rujtë pe të këshijave, dhe e vlatët edhe gjem edhe vajzët tona, Zotin që avjape selametin, dhe të jape bereqet në jetën e tire, ja Rabbel Alemin. Zatëm, jo e rastit që jemi të kjo tem, jo e rastit ka thonë Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wa sallemi për me i dhana në vullnet grave, nanave tona edhe neve me na i ditën edhe pasë me i dalën shpirti, ka thonë istausu bin nisa i hajra o ummet i jem, ajo është gjimsa e shoqërijës, ajo është krija e familjes, ajo është krija e edukatës, krija e tërbijës, në qovë se ata janë në regull, këtë ki popull dhe kjo shoqëri, edhe këta rini dhe këta vlat janë në regull. Jone ju lovë vasijet të silë një mirë me ata, për ata ka thonë Muhammed Mustafaja, sallallahu ta'ala aleyhi wasallemi, ka thanën një gruje prej grave, një nan prej nanave, apo një motër prej motrave, apo një vajz prej vajzove, e cila dit e nat, edhe kur qotë mëngjes në sabah, shkojnë këtë në për puna dhe në për shkolla e vladot edhe burrin pun, edhe ajo merë fshisën edhe e fshinë shtëpijën, dhëmë për dhëmë e fshinë, edhe marimangët i pastronë, edhe elan kushinën, edhe e fshinë salonin dhe hotnikin edhe shpijën, sykë se vapë ka të zoti, sykër për shdo dit me e fshinë qabën. Shëmbun e mirë, kjo shka është, ka do të thoje kjo, vullnet me ju dhënë, Resulullah ju ka dhënë, vullnet ka dhënë se kini se vapë, ani pse e fshinë shpijën të ande, ama ta dishtë se për ditë se ajo, për ditë qatë punë ka, me fshinë shpijën, për ditë që ta fshinë shpijën, Zotë ju thot me lakjeve, shkru një se vapë, së kur qdo ditë me him rena, me fshinë qabën, me pastru, qashto se vapë ka, për atë gruje e cila e fshinë shpijën e vetë, dhomën e vetë, salonin e vetë. Jemi të ajo të pika e vajzës Muhammed Mustafas, Zotin Shala gjitha vajzët tona i ban të ndjekin rrugën e Fatimës, ja Rabbel Alemin, të ndjekin rrugën e Hatijës, rrugën e Aishës, rrugën e Ummu Selemes, që shto na dojmë vajzët tona qenë. Zatem, duke spjegu na për Fatimën, kemi kalzut hekët e Fatimës, vajzës Muhammed Mustafas, zatëm, andre e jona, ne vajzët tona t'i shofmi si Fatimja, si ku që e kemi ndëgju historinë e kësaj, që ashton t'i shofmi vajzët tona, një vajzë prej vajzove, një gruje prej gruje grave të Habeshes, një ditë për i ditëve të nejtë me Fatimën, ta shifni kush ka qenë në vajza e Muhammed Mustafas, edhe në për cilëni këta biseda, të nanët tona, të vajzët tona, kalzoj vajzës tone se kush ka qenë Fatimja, andaj bile, bile, në qovë se në Zotin Shala ta jepë dë një vajzë, ta sjelë dë një mes të lindë, në gjithë që jemë një Fatimja se, jo për diçka qëtër, për dashni të emni të asaj që ja kanë gjitë Muhammed Mustafaja, ajo Esmaja për i kalzon Fatimës, oj Fatime, në vendin tonë për i Habeshe, në vendin tonë kur ditëshin, gratë kur vdesin, për i kalzon Fatimja u hukë diçka, men t'i shkun që dërkon, edhe ajo po folë për shese kjo sënsh duke e ndëgju, për i thot, oj Fatime, ka je hukë për vajzë të ja, oj vajzë e Resulullah, unë për të folë të ju habite, ku shkun men? Kur shkun men, atë modelet, atë kundrët që do ditë që pëndrohen, atë mantilët që do ditë që pëndrohen dhe do të me shku me për cilë modën, ku të shkoj mendje, oj bija e Resulullajt, oj Fatime, ama këshirë Fatimja, se ka zaton
Thamë se Muhammed Mustafaja ka thonën, është se jidu njësa il alemin, është një zotëresh, një e para që është në gjennet prej katër grave që e përmendëm, Hatijja, Fatimja, Merjemja dhe gruja e Fironit. Një prej këtynve katërve është Fatimja, ku që kaj menja? E nisi me kajtë një dullën lotët, vajzë e re, alon një zëtë vjetë si pa të bo, alon një zëtë vjetë si pa të bo. Nisi me kajtë, a pëse pëkan, tha menova, tha qatë ditë kur do të mdale shpirti, qatë ditë kur do të vdesë, kur do të për para tabutët, kur i kanë bajt gjenazët mi qute varët, i kanë bajt që qashto, vetëm një drasë orfoj, edhe kur e kanë nume a falë gjenazën, zatëm edhe për ate, kur ndalët hoxha, edhe imami me e falë gjenazën, të gratë ndalët të pjesa e prej të gjoksi edhe deri të poshtë, ndalët që atëj, që në qovë se frimë dhe një frimë, qashto dhe imamin atë ko është ndalën, mos që fini, kur të vrije, frima, mos t'i dukën pjesë të trupit, pra te ka ndalë dhe e ka mlu prej gjematit. Fatimja ka nisë me kajtë, ka thonë, kur do të vëdes, pa më venë marë që do të më shofin njërës, vetëm me që finë, kanë me mbajton, pa më shkon menja, shumë, në kemë su me dalë në mesin e burrave të hujë, pa më venë marë edhe një, edhe po tutna ku ta dish, ku do të desh, që do t'jetë hali jem. Oaj, Fatime. Hajde këshiri vajzët, motrët e tua shka janë bo. Te i gajle e kije, kur të vdisë që shkije medalën, ani me qefin e mbulume. Edhe po tutësh po kanë, po ke frikë, ndoshta do të frinë do një frimë, edhe do të dukët një pjesë e trupit tanë. Oaj, Fatime, hasë këshiri gratë e muslimanëve që shkije janë bo, tash. Dilë në për pazarë dhe këshiri. Dilë në për qarshije dhe këshiri vajzët tona që shkije janë. Nusët tona që shë janë dëveshta, dilna për darësëm këshiri, hethna për ata salonët që përshkojnë burre e gra këshiri, heth për i zatë zotin se telashe në ka bo, pasha zotin bëll rahmet kemi, bëll të mira kemi, heth këshiri motrët e tua që shë janë bo, kanë dalën pi tefterit krejt, kanë dalë qitapit krejt, e kanë lanën, fjallën e Zotit, te i potutësh kur të vdesh, shka të të bëhët, ata gjallës me kanë gajle, gjallë nuk me kanë gajle në mesët tona, stërmesët tona, vajzët tona, motrët tona, gratë tona, nënët tona, se këtë që pëhecin, ata janë tonët janë, nësë hekmi dorë për atinve, mirë pa e kanë shlu rrugën e Zotit, ajo atutën kur të vdese, hes këshiri, hajde në mesin tonë, hajde në darës më tona një ditë, vetëm një ditë një sahat hajde edhe këshiri, qësh janë bo tonë, qësh janë bo burri se ka gajle hiqë qësh i del gruja për shpije, e deshte e lime, e nxime, edhe gajle nuk e ka burri, a që si burra kanë qenë babalarët e tona, kur jo, vallahi jo. Nënët tona i veshin 2012 metre basën, edhe te ajo basë ma e vetë me disë, mësë me ju dukë me disin, mësë me ju pa, në ishin ka shtalka edhe konopë, që ma e gjanë duket mësë dyktohet pjesët e trupit vetë, që to kanë qenë lokët tona, nënët tona që shto kanë qenë. I kanë gja Fatimës, bjes Muhammed Mustafa, unë e di se, dikush të të gjohë, bolbe se rezil, jo vëllaj nuk e kam njetë rezil me bon kanë, unë e dertë për qajtë gandunet, kur për e për cili, kur për e ledzoj, edhe për e mendoj historinë e kësa i vajze, a di sa ka jetu Fatimja, sa përmendët Fatimja, shumë përmendët, sa vjetë ka jetu Fatimja, 100 vjeta, jo vëllaj, shumë ere ka vdekën, 29 vjetë ka vdekën. Mirë po për 29 vjetë emni i kësaj përmenët në dunja. Ka kajtën, ku me ditë kur të vdesh që do të dalë para Zotit. Ku me ditë që fini, që atët këtë që fin me mbulu sa glëmë. E dikush e ban një pjeqë o gjo, sa ka nejtë në Ronazë. A dhe t'ja liesën e përmenda, a javën e kaluve, martesën dhe filimin e martesës jetës, të ditrive, Aliut dhe Fatimës, sa kanë nejtë në Ronazë? Nuk kanë nejtë në Ronazë shumë. Nuk kanë nejtë në Ronazë ma shumë se një ditë, jo hiqë. A ditë që ja ka dhënë Muhammed Mustafaja, i ka ardhër zëti Alia, i ka thonën, Rasulullah, ja Rasulullah,
kur martesën për e bojmë, tha, ja Ali, si t'jeshe gati sot, tha, një qaj dhe t'kof, tha, për hajrë, tha, sot mere. Një qaj dhe sot mere. Edhe shkun, tham, i kanë ble krejt, kur shkoj të shpija, Resulullaj të shpija, e dhëndri shkoj, e mur dorën, atë vajzën më dashmën. Se këtë vajzët i patë ndekën, një që jo thami ka me, vesh Fatimja, e mërë dorën e Fatimës dhe dorën e Aliut, dhe e noj mbi dorën e Fatimës dhe nisi me lezu pa Koran, tha Zoti ju dhash bereqet. Tha noj e dorën, tha o Alin balin e Fatimës. Për një dit, noj e dorën balin e Fatimës dhe thuj, o Allah, këtë mirët e tua që i ke dhënë të kjo, mi ban nasip. Sherrin që i ke kriju të gruja, rum, ja Rab, mu edhe këtë prej sherrin, ja Rab, belalimi, këtë dua bane, edhe shkoj Muhammed Mustafaja, ka të dire qatë falni, tha, falni edhe ka të dire qatë, atë dit ja dha, atë dit më njerë ja dha, pëse ja do të mirën, sot një qa e ban, a jënë shpejt vetë, kënë shpejt vetë, shkon në sabaja merë, babës qikën, në këshom ja qonë mas dimdhetëve, pasha zotin, jo për nuk duhet më në shmoj kanë, më një këtë shto, se dullum pi këtë regullove dullum, edhe ata komptare, si mi të imajtë, edhe ata fetare më ja, as komptare, as kombit, as dhejës, as traditës, as vatanit, as trojave tona, si të njësë shprej në qëmëri, e ka kuksin aton, Elbasan, e dilsh në aton në Presheve, në Karadak, këta adete që në sot i kimi melë të e vjetët e tonë nuk janë, kur s'kanë qenën? Shkon e merë në saban në këshom një qonë, o burë, o ti, o babgjish, o babaj qikës, japja mo, a herë një ditë ta morë në shpej, mësë japë pranë, mësë pranë, shpej, thuj, mere qoj, o gjaj, mere qoj, a më darësëm, nuk do të darësëm, për hajtë kotë, inshalla, ja shifë një hajnë në mëzvet, zotë inshalla ju e bereqet, a më në saban me ta morë, në këshom me ta pru, mëse pasha zotin marë, marëve se, vallaj, billaj, për të kajtë, është për të kajtë, a i ditë që unë për e thomë këtë fjallë, se dikur dhe gjohë, po për Fatimën me imi të folë, po kur të folëmi për Fatimën, pa qëtër këta me i përmendën, a i ditë që, se qa jo vajzë, shka sot për hecën, është e fejume tërmat e poshtë, me atë fejumin edhe ataj që e këtojë, ku e duna për banesa, hinda për banesa, hinda për hotel, burë burë, ti qatë vajzë kje me patë, nana e culve tu ka mu kombre, nana e culve tu, ajo vajzë ka mu konë grujan familje që prakin do të mbroje, nderin do të mbroje, te i tërma të poshtë me atë, mos mëre, mos e vallajs në metë kur gjombo, mos e këllëshkun, njave shtë në kamet, pak marre në kamet, edhe qa jo është që qëtos, edhe qa jo si të plase, shkun poshtë në, në shkun në marumë, marum, nuk në kametën, kur gjonë nuk në kametën. Runu për isatë zotit. Zotin shala ju runë për isjarëmi që e nemi, do Allah i madhe. Aja gruja i tha Fatimës, ta mësë ki gajlo i Fatimë. Tha asaj të rasës që do të nëtë trupi jotë, do t'ja bëj 4 shkopej. Dite krija, dite komë, edhe do t'ja në gjithë do të rasa, do t'ja, së kur t'a buti që janë tash, do t'ja në gjithë do të rasa anësh edhe do t'a ngrej. Ska mu duk trupi jotë, po kanë kërë të vdese që dhe të dalë. Mësë ki e gale, Fatimi, a di shërë dojë e bani. O, tha zote, tha të mbulovë, në dunjo dhe në ahiret, së kur që ma heke këtë gale dhe këtë dertë. Se kam më gale, nuk e kam më dertë se kur dhe të dertë që dhe të dalë. Se kam masi ma heke këtë gale. Resulullah sallallahu aleyhi wasallim i pra, Fatimën, tha me do i këshom, Fatimën e nderoj këshom, se ishte një prej vajzave, një prej grave që Zoti ishte razi prej 7 qejtë për pjetë. Zoti inshallah razia është edhe të vajzat tona, ja arë. Zoti inshallah ju jepë mirë, o Allah i madhë. I rumë prej zulumi, zulum qarve, prej të këshijet e paskenshme të kësaj dunjaje, ja arë, belalimin, o Zotë. Ti ke rahmetin e madhë, shlo rahmet të evlat të tonë, shlo rahmet të vajzët tona, të motrët tona, të gratë tona, të nënët tona, o Allah i madhë, se rahmetin ta në askush nuk e ka, o Zot i madhë, ruj prej haramëve ata, ruj prej të këshijëve ata, ja Rabbel Alemin, zatëm edhe Muhammed Mustafaja ka bon këtë dua, për e ka bon vetë Resulullah sallallahu aleyhi wa sallemi, Fatimën e dojke thamë,
edhe Muhammed Mustafa e shumë, edhe nona e vetë. A i di pse e dojke Hatijja Fatimën? Këjtë vajzët i dojke, këjtë e vlatë të vetë i dojke, këjtë ju vdicën, veç një, veç Fatimja metë, mirë pa e dojke shumë Fatimën, a i di pse e ka në vetën gratë Hatijën, oj Hatijë, këshirë tash, dhe dojnëmi dikun që dërgonë. Oj Hatijë, pse e do Fatimën mas shumë ti? Tha se mas shumë ti pje vlatve që i ganë burrit tim është Fatimja. Për qatë e du? Nere këthau tash në kohën e sotit dikush, dikush vinë për ndamje, vinë të hoxha, kojtë du në shka edhe vesh kur ta nisha e gruja hinë di fjallë mi thonë, o hoxhë, ja ka këput kryen ati, me nërë me thonë, për burrin e vetë. Kënke e ki që ati i ka gja, Hatijja tha mas shumë ti i du Fatimën se i ka gja burrit. Ku është mërë kjo? Ku është sot në këtë dunjo? Në këtë dunjo në është tash kohën e fundit me harame, po, ama halalin e vet i venë marë me thonën bile. E kanë vetë Muhammed Mustafa nja, Rasulallah, ka e do mas shumëti? Ka thonë e du Aishë në gryën temi, mas shumëti këtë, pi grave. Pi burave ka e do? Ska thonë e Bubekrin, po ka thonë babën e asaj. Babën e asaj, jo e Bubekrin. Babën e asaj, se babën e vetë atëm se ka patë gjallë, nënën se ka patë gjallë, babën e asaj e du, se me formu shoqëri dhe familje që nështë, këto formohet familje është nështë, duke patë dashuri në shpi, duke patë muhabet në shpi, duke patë bereqet në shpi, që ashtë thonë zatë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi sallam i mësoj e vlatëve, ani Fatimja ka qenë një e cila ka bon sabër dhe ka duru shumë. As loj loj azabe, një ditë prej ditëve dulë prej shpije, kur ka dalë prej shpije, gjabe, kur peshem Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, tham, a kon të falën, plancin, mbeturinat e kurbanave që i kanë prej, këtë plancin pa pastru, në shpinja kanë qitë Muhammed Mustafas, në kërije, kër e pa Fatimja, nisi me kajtën, zatëm, di veta që s'ju kanë largu Muhammed Mustafas, kanë qenën di vetëm di veta, këtë kanë qenë afër, mirë po di këtë janë dëshmitar për ta një jetën e Resullajt, kush kanë qenë ata, njoni e Bubekri që s'ju kanë dahit, dhe qetra Fatimja bije Muhammed Mustafas dhe shkoje të jalat të jahek pi krije të jalat pi slukin pa pas nërtin për i krije të i dhon pi e bive umbjen të ja Rasulallah o pap ti edhe nënt nanës edhe nënt babës kan për shka të bojnë ta mushrik shka të bojnë tha krepa të kajtën Muhammed Mustafa ja bije në vetë ju dhim krepa të kajtën Fatimja dhe përshin dhe për kanë vajzë e re për kanë për babën e vetë shka i tha Muhammed Mustafa dhe oj bi mësu të dhe se Zoti ka me mdimu mu ka me dalën se lanet mëskaj bi mësbi mëskaj se Zoti ka me mdimu hertë të bara kryën të nalë vetëm unë e kam me rakë ti mësë më korit mu, mësë më korit e himnin, mësë më korit këtë fe, mësë më korit vatanin, mësë më korit familjen, edhe të zotin në shala i e pranushme, kur gjonë që të nuk du, hetë të para, mësë të tojbi, se zotin më ndihmon mu. Zotin në shala gjitha e vlak të tonë dhe njerë në shembullin e Fatimës i banë, ja, robbel alemi. Dalmi, nga dalë, zatëm jeta e Fatimës, ata që i përmendin ulemat edhe djetarët, dalmi të ajo e cila, tham, mësë shumë të që ka hek, zatëm edhe është Fatimja, nona i vdicë, vlaznit, këtë vlaznit i vdicën, tre vlazni i vdicën, motrat, pi 4 veke, 4 ta, 3 i vdicën, këtë edhe nonën, edhe vlaznit, edhe motrat i vdicën, në fund edhe baba pa i vdes. Erdhë një kru martu, ishte larpi pi shpijes babës, mirë për një harife, a i cilja pa të dhonën shpijen, i dini gjaminë rësullajt, sopët që i kanë patën shpijet gratë rësullajt, në të vendja pa të dhonën i harife, vendinja i për rësullajt. Kru martu Fatimja, rësullajt, i tha Fatimja, tha ja rësullaj, o babë, tha larkë, tha jem, unë e piti, larkë jam, tha rrioj bi, rrioj mirje, kur ardh hari dhe i tha, ja Rasulallah, tha mëspodo me pas nga të kja jap edhe veni edhe një vend për qikën e vetë, për bijën e vetë, tha ja hari, tha po, për më ven marë me thonën ti edhe njerë, tha pa ta pa qavon, tha ja Rasulallah, edhe nga të afru, për gjithë ditë kër shkoj ke tham,
Fatimia të Resulullaj u qoke në kom, e përqafojke, e pudhke në bal, edhe i thojke ullu në vendin e vetë ku ishte. Një ditë kur po shkon, nuk u qu në kom, Resulullaj, hiq. As nuk e luvizi vendin. Një ditë kur hini mrenda nuk lëvizi Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kur nuk lëvizi Resulullah, Fatimia nisi me kajtën. Pse nisi me kajtë? A di pse nisi me kajtë? Se kuptoi se baba mo pas ka marru. Shkoj mo. Mos i suqiu për mu. Ti mo kuj si qohet nuk livrit për kërkan. Se s'mundet. Nuk mundet qohet mo. U kalovëm, nisi me kajtë. Tha Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tha afro, tha oj, ju afru ngat, dhe nisi Fatimia me dhanave pafte, smuja, dhimt, kryes shon ka pas Muhammed Mustafa, sa që thot Aisha, e mirësha kërpën me uj, edhe së të mëm që e lakësha me uj, e nëjësha në balin e Muhammed Mustafa, me njëherë u thakja, jo për me njëherë qaqë zarmi, temperatur të ranë që ka të madhe që ka pasën, tha u afru ngat, tha Fatimia dhe nisi me thonë, afte bafte, shumë dhinë pëkije, tha baba, edhe Aisha thot kalzonë, e banë rivajet, tha i tha Muhammed Mustafa, e tha hojbi, mas sotit baba jetë mos ka dhinë për, mas sotit mo baba jetë nuk ka rëndësia, ka mu rahatu baba jetë, mos i kije gajle, misi me kajtë dhe ma shumë se e mërve shkan shpuna, i tha Muhammed Mustafa, ja Fatimës, tha afro, tha nga të hojbi, kur afru nga ti tha hojbi, nga të në veshë, edhe ngriti kokën Fatimia, nisi me kajtën, se edhe zoni po thirë, nisi me kajtën Fatimia, kërë pasë Resulla i pëkan me të madhe Fatimia, i tha i bi afron nga të edhe njerë, dhe i tha prap në vesh, diqka, masi u largu Aisha, i tha i, ja Fatimia, apo në kalzon, tha shka tha baba jotë, tha unë e s'kalzoj, tha të më shaftët e babës, masi ka vdekën, masi ka vdekë Resulla i tha pati, Aisha shumë rikerat, apo në kalzon, dhe shka tha, tha po që shtosh po të kalzoj mas i ka vdek, tha kër në parën herë, tha kër u afrova, nga të kër kajta shumë, tha oj bi, sot dune dalë për kësaj të dënjoja, sot për damë mi piti, për damë mi këtë dënjoja me ti, do të zatek mi a kjetë Allah i zhala, tha nisa me kajtë shumë, kër e pa, tha se po kajtë shumë, ma të më tha afrova nga të, kër afrova për sditim, tha oj bi, te i kje më konë gjennet like, edhe para për familje që kje me armas mu, kje me vdek dhe me, tha të rukëzova, mu fa të bezdisht dënjaja, qashtë zullume dhe të këshia që i fa të mbore Resulullah, sallallahu ta'ala aleyhi vësallam, inshallah Allah i dhujallin në takon në gjennet, ja, rëbbel alemin, inshallah gratë tonë dhe nënët tonë i takon me ata gratë e Resulullah dhe me vajzët e Muhammed Musafas dhe me Fatimë, no Allah i madhë, inshallah Zotin këtë dënjaj i bandë qenë si ata, o Zotë, Zotë inshallah në arunë prej zullumit, zullumqarve, prej të shijave të paskeshme të kësaj dënjaje. Këtë umet, Zotë inshallah e arunë dhe e mbronë. Këtë popël tonë të na inshallah, Zotë e zgjom prej gjumi. Nasip në i ban të qelmi, sin pak të shofmi, këje kemi qëllimi, shkadojmë. Dhe ka jemi të shku, dhe kush me neve, shka po do me boha, eksperimenta, shka Zotë inshallah gjithve në arunë. Dhe në mbronë, ja rabbel alemin. Doa tona për hitë, saj gjumaje, Zotë inshallah ka buhli, pa. Lillahi l-Fatiha.